Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është takuar me presidentin ultranacionalist të Republikës Srpske, entiteti serb në Bosnjë-Hercegovinë, Milorad Dodik. Ky takim erdhi pasi që drejtori i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës Amerikane, CIA, Williams Burns, vizitoi fillimisht Bosnjë-Hercegovinën dhe më pas Serbinë. Bisedë shumë e mirë me presidentin e Republikës Srpske Dodik. Takimi dominoi tema ekonomike, por një gjithashtu bëm një analizë të përbashkët të mundësive globale dhe rajonale, ka shkruar Vuçi në rrjetin social Facebook. Pas vizitës së Burns, autoritari Dodik u tërhoq nga edhe deklarimet e tij përsa i përket shkëputjes së Republika Srpska nga Bosnjë-Hercegovina, duke theksuar se ai nuk e ka kontestuar ndonjëherë suverenitetin e Bosnjë-Hercegovinës në përputhje me marrëveshjen e Daytonit, marrëveshje që i dha fund luftës atje në vitin 95. Dodik u shpreh se lufta kundër terrorizmit është detyrë të gjithë botës së lirë, dhe në këtë kuadër ishte domethënëse vizita e drejtorit të CIA-s.